15 të vdekur dhe 26 të plagosur, mes të cilëve 2 polic grek, është bilanci i viktimave gjatë përplasjes së një motoskafi të rojës bregdetare greke dhe trafikantëve turq që transportonin emigrant në brigjet greke. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:30 të mbrëmjes së të martës në ishullin Xios të Greqisë. Sipas rojës bregdetare greke, një motoskaf me të paktën 35 emigrant klandestin në bord po shkarkonte në brigjet greke kur u diktua prej rojës bregdetare. Sipas saj, roja bregdetare greke thotë se motoskafi i trafikantëve ishte në fazën e shkarkimit dhe menjëherë u vu në lëvizje duke refuzuar të ndalonte pas sinjaleve që patrulla e saj i bëri. Gjatë kësaj faze dhe në rrethana ende të panjohura, të 2 motoskafët, të cilët janë me nga 2 motor, 300 kuaj fuqi, u përplasën duke çuar në vdekjen e menjëhershme të 14 emigrantëve, ndërsa 26 të tjerë, mes të cilëve edhe 2 oficer grek, u dërguan në spital. Një grua vdiq në spital duke e çuar numrin e viktimave në 15, ndërsa burime lokale thonë se 4 persona të tjerë ndodhen në gjendje kritike për jetën, pasi kanë plagë të rënda në organet e brendshme jetike dhe kokë. 2 gra shtatzan kanë humbur embrionet e tyre dhe pritet të kryen prerje cezariane për heqjen e embrioneve të vdekura. Ende nuk janë të ditura rrethanat e aksidentit, por dëshmitar okular thanë se ngjarja ndodhi më pak se 200-300 metra nga bregu dhe se motoskafi i rojës bregdetare greke hypi me shpejtësi të madhe mbi barkën e trafikantëve, çka vërtetohet edhe prej plagëve që viktimat dhe të plagosurit kanë. Të tjerë dëshmitar thanë se dëgjuan dhjetra të shtëna nga armë automatike me gjasa prej mitralozit të motoskafit të rojës bregdetare përpara se 2 mjetet të përplaseshin. Nuk dihet nëse trafikantët ishin apo jo të armatosur dhe nëse qelluan mbi rojën bregdetare greke. Vlen të përmendet se roja bregdetare greke publikoi vetëm foto të mjetit të saj, ku duket përplasja por jo të mjetit të trafikantëve. Në zonë ka mbërritur prokuroria, e cila ka urdhëruar sekuestrimin e armëve dhe mjeteve të përfshira në aksident.